Përshëndetje. Sipas kërkesës, po të informoj shkurtimisht me një përmbledhje të rejave më të rëndësishme deri tani. Më 14 shtator, kancelarja Angela Merkel do të takojë kryerët e qeverive të 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor në Tiranë. Më parë ajo do të qëndrojë në Beograd. Siç njoftoi zëdhënësja e qeverisë gjermane Martina Fietz, kancelarja do të takojë në Beograd edhe përfaqësues të shoqërisë civile nga 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Në Tiranë, përveç kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, ajo do të takojë në biseda bilaterale edhe kryerët e qeverive të Bosnjë-Hercegovinës, Kosovës, Malit të Zi dhe Maqedonisë së Veriut. Kancelarja do të bisedojë për tregun e përbashkët rajonal. Muaji shtator do të jetë vendimtar për afro 84.000 punonjës shteti. Ata duhet të bëjnë vaksinën anti-Covid nëse duan që të shkojnë në punë. Kjo është kategoria më e gjerë të përfshirëve në vaksinën e detyruar, pas mësuesve, pedagogëve dhe studentëve. Vaksinimi me detyrim i administratës u njoftua nga kryeministri Rama. Kryeministri ftoi të gjithë ata që janë të pabindur për të bërë vaksinën të mos ju besojnë teorive konspirative. Altin Ismail Fufi është lënë në burg nga gjykata e Tropojës. 4 ditë pas i vrau me pistolet bashkëfshatarin e tij Isat Goçajin. Burime bën me dije për ABC se Ismail Fufi me profesion zjarfikës ka deklaruar para togave të Zeza se e ka qelluar në këmbë për ta plagosur, por plumbi ka kapur një arterie duke bërë që Goçaj të ndërrojë jetë rrugës për në spital. Ai ka deklaruar se vazhdimisht kishin pasur përplasje dhe ditën kur ndodhi edhe ngjarja e rënd, viktima kishte qelluar me shuplak nënën dhe djalin e tij brenda banesës së tyre. Në fshatin Çerem, autori njihej si njëri i qetë dhe jo problematik. Gazetari investigativ Artan Hoxha gjatë një interviste në edicionin informativ në ABC ka deklaruar se në Shqipëri ka hyrë kanabisi i quajtur Gorilla. Kjo bimë është ndër më të kërkuarat në vendet e BE-s dhe njihet me këtë emër për shkak të forcës që ka. Kjo bimë ka të përqendruar 25% të HC. Sipas gazetarit Artan Hoxha, kjo bimë e re që ka hyrë për herë të parë në Shqipëri duhen vetëm 60 ditë për kujdesi që ajo të jap rezultate. Hoxha ka shpjeguar se trafikantët kanë përdorur tranzicionin e qeverisë nga zgjedhjet deri në formimin e qeverisë së re për të kultivuar kanabisin. Kaq për momentin. Ne do të përdisojmë çdo të re dhe do të ta komunikojmë në çdo kohë që ti e kërkon. Faleminderit që dishni ABC. Për lajme më të reja dhe detaje më të hollësishme, lexoni në abcnews.al.